vetëm 10 minuta larg qytetit, në një hapësirë prej 1.7 hektarësh të rrethuar me shumë pemë. Tre shok i dëuan hotelin e qenve Prishtina Dog Hotel. Ndonë se ka vetëm një javë prej se është hapur, klientët e parë tashmë janë akomoduar. Me qënë se hoteli i qenve është në fshatin Kolovic, Lumbar Zagragja thot se përveç kafshës këtu përfiton edhe pronari. Si pas ti, Prishtina Dog Hotel është aprovimi krejt kërkesave të njerëzve që mbajnë këtu kafsh. To që për ishini këtu janë boksat për qenë të vegjel. Qenë të vegjel do të me unda prej qenëve të mbëlej, për shkak që janë pak stresohen kër janë ofër qenëve të mbëlej, kështu që i kemi da. Në anën tjetër i kemi edhe boksat për qenë të mbëlej, që në është ta mundemi me i potash. Si pas Lumbardit, shumica e qenëve që vinë në hotel janë të socializuar. Raca më e shpesh që pranojnë, thotë se është labradori. Këta dy janë labradorat e bukur që i kemi, mas shumë t'i marrim dhe tëtë këto e në disa për i racave mas shpeshta që i mbajmë ne në Prishtinë, po shumica prej qenve janë shumë të socializuar, nuk e kam problem asë për njerës me qenë tjerë, po ne i kemi këtu edhe ekspert që din me umarë dhe me qenë që ndoshtë të kalzunë edhe pak shenjat agresivitetit dhe t'il. Gjatë pranimit ne bojmë pytje shumë specifike për karakterin e qenë, për specifika ndryshme, që është të rëndësishme me i pos për asysh pro për qenë individ, se cili qenë vjen me specifikat e veta, me një karakter të vetin, me një temperament të vetin, që këtë për shemë do ka dojnë me dolja. Klientët me 4 këmë, brenda dhomës kanë shtratin, lodrat e pjatat personale. E se cili për i tyre është i vëzhguar nga kamerat. Kamerat i kemi mësë shumë të përshkak siguris, përshkak të me posë që ka ndodhë me qenin gjatë natës, gjatë ditës, kur është aja të vetëm për me posë dhe ne dëshpimi që ka pëndodhë në këtë vend. Qenë të hajnë dy erën ditë, njerën më njës, njerën rami dhe duhet me qenë për shkakt mirë mbajtjes dhe gjitha du të me pas të kujdes shumë me qenë kur i apim ushqime dhe kur dalim me shëtit që me i liru nevojat e gjitha to. Kjo hapsir që për ishën e dykun është nga një qenë dykun njën ka dy ose më shumë, arsyja është që do të njerë dykur i bjene dhe ka dy qenë. Pjesa më e mirë ditës për qenë që kalojnë netët në hotel, është koha e lojës në ambient të jashtëm. Si pas bashkë pronarit, kjo ndimon edhe në zhvillimin e shqisës të nuhatjes. Ne kemi orarë caktum për qenë kur kemë rena, kur delë, kur këthejet. Sigurisht pak na edhe varemi prej motit, si me shqipo dhe si kur është shumë dzet, ne i kujdesimi që qenë me qenë mrena në atë kohë dhe me dalë me lujtë për aqë kohë sa me ndojmë që është edhe shëndeshme për ta edhe me aurujtë dhe të thëtë lojen një kësisht me lujtë po edhe me qenë par rëzik për ta. Ndarja nga pronari për të dyja palët është e vështirë, por si pas Alban Vokshit, natyra ndimon të akalojnë më letë këtë pjesë. Po, natyra që na ja ofruin, është shumë relaksuse dhe shumë e mirë për qenë. Si që përshini këtu kemë qenë që jënë pa pronarë, po pokalojnë në neve shumë mirë. Vitet që na kena kalu me qenë edhe për kushtimit që kemë na ndaj qenëve, e bënë edhe për këta e bënë shumë atë letë ambientimin me neve. Kështu që kjo hapsira dhe që kjo mundësia që ja u kena ofru qenëve me ngajtë dhe me lujtë, i bënë qenë shumë matë lumëtën edhe realisht i mundësën adaptim pak matë letë. Përveç hoteleris, Vokshi thotë se ofrojnë edhe transportin, larjen e socializimin e qenëve.
E thekson se është më mirë kur kafshën e sjellin me ushqimin e tyre të zakonshëm, sepse shpesh ndërimi i ushqimit mund të mos ndikojë mirë në organizmin e tyre. Shtojnë se çdo herë janë në kontakt me veterinarët. Për atë arsye është shumë e rëndësishme për krejt pronart, edhe bëj thirrje prej këtu për krejt pronart që sa më shumë me punu me qenë. Qysh prej voglis, do me thonë prej moshës re, me punu me qenë, me socializu qenë me njerëz, me socializu qenë me kafsh tjera, me socializu qenë me qenë tjerë, edhe me u përkujdes për mirëmbajtjen e tyne jashtëzakonisht shumë. Qenë kanë shumë nevoja, kanë nevoj për mirëmbajtje të qimës, kanë nevoj për ushqim kvalitativ, kanë nevoj për veterinar, sidomos gjatë kohës verës, është shumë e nevojshme me i trajtu kundër parazitëve të jashtëm, sidomos këto kohënat e nxehta, edhe ju bëj apel që me pas kujdes me furnizim të ujit. Do me thonë, qenë kanë shumë nevoj për hidratim gjatë kohës verës. Si pas vokshit, komentet për vendin kanë qenë pozitive, e interesimi pritet të jetë më i madh në sezonin e verës, tash ku shumica shkojnë me pushime. Prishtina Dog Hotel ka hap dyert edhe për personat e tjerë që janë miqësorë me qenë. Interesimi është tash më i madh për shkak të pushimeve verore, më thonë veç po vrejet interesimi, kem mjaft thirrje, kem rezervime, edhe realisht i bëj ftesë që kushdo që planifikon tavmën me pru qenin të nën hotel me bu rezervimin paraprakisht, se tu morë parasysh edhe venin nuk e kem për momente shumë madhë, dhe jëmë gjësejt me qenë të mlaj edhe dvegjet janë 18 vendet ku kanë mundësi me flajt. Të e pos parasysh numrin pak limitum veneve edhe interesimin e malë, sidomos gjatë sezonës verës, i bëj thirje që paraprakisht me thirë dhe me bu rezervimin. Kush do që planifikon me shku në pushim pa qanë dhe do me vru qanë në hotel të na. Këta të fundit mund të shiojnë atmosferën në një të pemve duke bërë grill. Që përmenja dhe lumi, na përveç një ambient mirë që kena kriju për qanë, një na mundu me kriju një ambient mirë edhe për njerës. Për pronor me qenë, po jo veç për pronor me qenë, po edhe për njerëz që nuk kanë qenë, që duhen me shiju një ditë ose një mbrëmje në natyrë, me nejnë qëtësi, me familje, me shoqni, edhe me pi, me ondër, mish, me përgatit vetë në grill, që kjo është koncepti që kena me punu të tamën. Realisht për momentin është halo e pa kryme, veni, se jena të i ndërtu, jena të i përgatit dyshemene, tavolinat tjera, po krejt kjo besoj mrena 5-6 dite ka me marë formën që na kem dasht me i dhonë edhe kush ka qef me përjetu natyren, është i mirësorë. E kemi bo modelin ku i kemi skarat edhe mujnë marë me bo grill dhe të këtu. Zakonisht është ma mirë me marë mishën ata, na ja ofrojmë pijet, po më rëndësi është natyra, sigurisht krejtë kjo venë është dog friendly, i kemi rrethu kështu që shpeshëni që me mujtë me mbajt qenin mbranda, edhe thjesht me shiju në ditë një natë në natyrë. Akomodimi një qeni për një natë kushton 15 euro.